Na qovë për hajrë edhe ndryshimi, edhe festa e Kosovës, e gjithat mirat. Të nderuar kryetar të koalicionit Arben Bilal Izet, gjithashtu Bekim Qoku, këshilltari kryeministit Kurti, por edhe antari këshillit përgjithshëm të vetëvendosjes, të nderuar deputet, të nderuar ish ministra, të nderuar kryetar komunash, të nderuar funksionar të lartë partijak dhe aktivist të koalicionit, mirë se keni ardhë në këtë ditë madhe, 17 shkurtit, dhe faleminderit që jeni bashkangjit këtij uraganit të fitores që e kemi nisë bashkarisht e që do të apërmbyllim. A të thamë 8 mars, mos po ndodhë 8 mars, 8 maj 2024. Jam shumë i nderuar që kam mundësi t'ju drejtohem sot dhe jam shumë i lumtur që ky takim po ndodh duke plotësuar koalicionin ton. Më shumë se kaq, më vjen mirë që edhe kjo ngjeshje koalicionit po ndodh në një ditë tjetër të rëndësishme të historisë sonë. Pas 28 nëntorit të flamurit, po ritakohemi në 17 shkurtin e pavarësisë së Kosovës. Dhe me që jam kosovari vetëm spaku për nga rënjët në këtë koalicion, sot ndjehemi nderuar në që në këtë datë kaq të madhe të historisë më të re kombëtare, jemi përsëri këtu për ta vulosur një dakordim të përmasave kombëtare. Prandaj më lejoni që fillimisht t'ju uroj këtë ftesë, fest juve gjithve dhe Kosovës sonë, t'i dëshiroj shumë për vjetor të mbushur me suksese në planin e shtetë ndërtimit, integrimit dhe kujdesit për bashkombazit e saj kudo që janë. Urime dita pavarësisë Kosovës edhe një. Të dashur të pranishëm, sot të gjithë ne jemi të lumtur që u arrit ky bashkim dhe ky bashkëpunim dhe unë dua t'ju përgëzoj të gjithve dhe t'ju uroj për këtë. Këtu dua t'ju them se krejt kjo është arritur falë për kushtimit dhe sakrificës të secilit prej nesh. Gjithkush ka bërë diçka, më së paku e kanë ndrydhur egon e ti, sepse këtë e kanë kërkuar njerëzit tanë, shqiptarët tanë. Prandaj, si asë një herë më parë, kësaj radhe ne e dham provimin e pjekuris politike dhe dëshmuam se dim, duam dhe mundemi të bëhemi bashkë kur e kërkon nevoja. Që këtu, duat i dëshiroj mirëse ardhje Zotit Arben Taravari në opozitën e bashkuar shqiptare, i cili me vendimin e ti për të mbështetur këtë kamp politik dhe me kandidimin e ti për president, ka përdëftuar se është një idealist dhe politikan i pjekur. Mirëse Arben në opozitën e bashkuar. E tash, kur prej fitores në ndajnë edhe më pak se 3 muaj, dhe kur nga kjo fitore është meruar edhe Vučići, kjo është një lajmë i mirë se kështu po hapet një kapitull i ri i shpresës për miqenje, për integrim, për arsim cilësor, për familje të shëndosh dhe për shtet të konsoliduar ligjor. Këtë barë e kemi marrë ne dhe kjo është arsyeja që ne u bëm bashkë. Nuk mund të përfundoj fjalën time, pa ju thënë edhe se kjo është viti im i 10 në politik. Kam menduar se suksesin politik do të arrinim shumë më herët dhe shumë më lehtë, por nuk doli ashtu. Kemi kaluar shumë dhimbje, kemi përjetuar shumë ndarje e shumë shqetësime. Megjithatë, ajo që dua t'ju them është se krejt kjo që e kemi kaluar ka qenë mësim për ne se nuk ka fitore të madhe pa sakrificë të madhe. Andaj, ju falënderoj edhe njerë për shkak se vërtet ky bashkim i opozitës shqiptare, ky rrugëtim joni ja vlen për të mirën tonë, ja vlen që të hapim një kapitull të ri, ja vlen që të lëm një gjurmë të madhe në historinë politike të kombit shqiptar. Na qoftë për hajrë, na prifte mbara, e miru ta kofshim, e festofshim bashkë me 8 maj. Së pari me 24 prill, e pastaj 8 maj. Faleminderit shumë.